Në Kumanov, LSDM ka publikuar bombën e 16 duke lëshuar biseda për të cilat thonë se janë mes Gordana Jankulovskës dhe tentimet e saj për ta kishpërdorur elektoratin e Kumanovës. Lidhja social-demokrate Macedonisë në Kumanov ka zbuluar me përgjimet e sotme dhe tradhtin që u kishte bërë funksionari i tyre Viktor Cvetkovski. Njëra nga bisedat e publikuara sot tregon komunikimin mes ministrës së punëve të brendshme Gordana Jankulovska dhe Cvetovskit, i cili deri në vitin 2013 ishte kryesues i Këshillit Komunal të Kumanovës. Ata flasin për vota që Cvetovski i kishte premtuar VMRO DPMNE-s në zgjedhjet lokale të vitit 2013. Në bisedën telefonike dëgjohet zëri Jankulovskës. Ajo thot se do të flasë me bartësin e listës së Gromit për të cilin thot se ai ka disa bandit atje si vet për t'ju siguruar vota. Në një bisedë tjetër ajo thot se ka siguruar 75.000 euro për serbët e Kumanovës, ndërkaq më vonë lajmërohet për t'u vërtetuar se paratë kanë shkuar tek serbët, apo tek siç thot ajo te shqiptarit duke i referuar shqiptarëve. Në fund të bombës me numër 16 në Kumanov, përfaqësuesit e LSDM-s theksuan se kumanovarët nuk lejuan të realizohen në teren. Qytetarët e Kumanovës nga të gjitha bashkësitë etnike i than jo krimit të VMRO DPMNE-s dhe Nikola Gruevskit. Kumanovarët nuk kanë lejuar të kalojnë kësi lloj skenarësh dhe nuk do të lejojnë as në të ardhmen, tha Martin Kosovski, kryetari i degës së LSDM-s në Kumanov. Në këtë preskonferencë u publikuan edhe biseda mes Jankulovskës dhe përfaqësuesve të VMRO DPMNE-s në Kumanov, ku ata bisedojnë se si të pengojnë aktivitetet e LSDM-s në ditën e zgjedhjeve. Gjithçka është rregulluar deri në detaje, deri në imtësira. Ne e bëjmë këtë më mirë se komunjarët, thot zëri Jankulovskës duke folur për bartjen e organizuar të votuesve me mjete transporti, si dhe për të penguar LSDM-n. Në bisedën tjetër të përgjuar flasin ministri e punëve të brendshme Gordana Jankulovska dhe zëvendës kryeministri Vladimir Peshevski. Ata flasin për atë se si të pengojnë aktivistët e LSDM-s në organizimin e transportit të votuesve në qendrat e votimit. Peshevski kërkon Jankulovskës që të jap urdhër për ndalimin e makinave që marrin pjesë në transportin e votuesve të LSDM-s me arsyetimin e kontrollit teknik. Jankulovska fillimisht shprehet e hezituar në lidhje me këtë propozim, por më pas thotë se kjo është gjëja më e lehtë për t'u bërë. Pavarësisht se në fillim do të shprehej se kjo përbën ndërhyrje të vrazh në procesin zgjedhor. Ministria thot se ne kemi metoda dhe më të mira për t'i ndaluar votuesit e LSDM-s që të shkojnë në zgjedhje, por nuk i saktëson ato.